me mijëra armë ilegale u shkatëruan. Megjithatë, vlerësohet se te kosovarët janë edhe 260.000 të tilla. Për ta ulur këtë shifër sa më shumë që është e mundshme, zyra e UNDP-s në Kosovë nënshkruajti marrëveshje me ambasadën gjermane në vlerë prej 130.000 eurove. Për këta të fundit, luftimi kundër përdorimit të armëve ka qenë element kryesor në sigurimin e paqes për qytetarët e Kosovës. Është element i rëndësishëm i punës sonë këtu dhe në rajon. Në fakt, është gjithashtu një prej strategjive tona që ta përforcojmë sigurinë e njerëzve në nivel të komuniteteve. Kemi punuar në mbështetjen me Gjermaninë dhe partnerët tonë, sidomos me Ministrinë e Punëve të Brendshme. Ky projekt synon edhe përmirësimin e legjislacionit dhe armonizimin e tij me ato të BE-s, rritjen e numrit të dorëzimit vullnetar të armëve, regjistrimin e lejeve për armbajtje dhe databazë për eksportin dhe importin e tyre. Për mbështetjen e këtij projekti, krenar ndjehet ambasadori i Gjermanisë, Christian Held. Nëse flasim për aspektet të integrimeve evropiane, duhet të them se siguria është diçka që duhet të shihet si e mirë e pandalshme e mirëqenies së qytetarëve. Ne po punojmë në sigurinë e Kosovës dhe ky është një benefit. Përdorimi i armëve është një rrezik me të cilin ballafaqohemi në tërë kontinentin e Evropës në përgjithësi. Që nga viti 2008, programi për zhvillim i Kombëve të Bashkuara ka punuar për uljen e numrit të armëve ilegale tek qytetarët e Kosovës.